Противником. Я пас. Как баланс пак. Свиде да кеш. Ведь че то так она то не е, че ти не аснеска. А? Аснеска ешко те шоќе ни. Të janë fore që hinë në fillim, për një me mbindën që kanë bo lojnë api jashtë, të janë shok, janë shok, që janë jënë një me plane, të bindin, së mbindën një 3-4 dhe të shak, ta ka pas kanë bo skenare jashtë, ko kanë bo grup. Jo, në shumë minuar. Jo, ko minu që që bëjshin, 4-5, kështu, ta shu për qam, për ndokët që i kanë api shman, për ndokët, edhe izbulova që si janë shok heqë. Më thonë, asë me imëcin të në njëni për tjetër në spedeshin. Kush dhe që garo për zhmën diçka që të? Përmën e që publika në dasht.